Moza nëne, zemër e madhe e shtëpis, burim dashurie, ngrohtësie dhe mirësie. Në gjdo mëngjes, jerezja e pare dritës, që mbush me shpes rrugët e jetës. Ti ke ditur të qëndrosh e fort në qdo stuhi, duke nadën kuraj forës dhe dashuri. Me duart e tua ke ndërtuar ëndra, ke fshirë lotat dhe ke mbjell buzëqeshje në zemrat tona. Kur lodhja të rëndon të mbi sube, ti përsëri gjeje forcë për familjen tënde. Asnjëherë nuk kërkove lavdi apo shpërblim, sepse lumturia jon ishte gëzimi yt më i madh. Moza nëna, ti e fjala më e bukur që mund të thuhet, një emër që me respekt e krenari kujtohet. Je si një lule që qel në çdo stil, duke sjell aromë dashurie në çdo shtëpi. Në ditët e vështira na mësove të mos dorëzohemi, në ditët e bukura na mësove të falënderojmë. Na tregove se forca nuk matet me fjalë, por me zemrën që di të fal dhe të duaj pandaj. Sot dua të të them faleminderit për çdo sakrifis, për çdo këshille, për çdo përqafim. Faleminderit për ne të pa gjumë, për lutjet e tua dhe për dashurin pa fund. Ti e themali mbi të cilin qëndron familja, je drita që ndrison çdo erësi. Je krenaria jon dhe bekimi më i madh, një nënë që meriton gjithë respektin e kësaj bote. Moza nëna, vitet mund të kalojnë, stin të ndryshme mund të vine të shkojnë, por dashuria dhe mirën joja për ty do të mbetën gjithmonë të gjalla në zemrën tonë. Sepse një nënë si ti nuk harrohet kur, ajo jeton në çdo kujtim, në çdo buzëqeshje dhe në çdo lutje. Dhe sa herë të përmendet emri yt, zemrat tona do të mbushen me krenari. Respekt e dashuri të pafundër.